Por, çdo konfuzion që banon në qytet, ka edhe një shpinë fshat. Dhe ata janë qytetar fshatar. Edhe ditën e premte, mbas i mëron puna, ata vjen në fshat edhe kthehen të hënën. Duke ashtu. Pra, gjithë problemi është që duhet, dhe kjo është thirrja që bëj unë, qeveria duhet të subvencionoj, sepse ka një faktor të madh, që është faktori që ky popull e do blegtorit. Unë ti, zonja Rudina, kam parë në rricët e derrave që kishim ne, që i merte gicin e smur dhe hapte dhe vinte në gjohshin e saja. Është, kam parë çoban që kur flinte, nuk merte dy dele dhe njëra në një anë, tjetër në një anë. Ky popull e ka në gjak blegtorin. Prandaja, derisa ta çfrytëzohet sa është gjallë, ky brez dhe të subvencionohet dhe blegtoria ngjallet dhe në ka uri që nuk shuhet kurrë në botë, është uria ushqimore dhe posaçërisht uria e mishit e qumshit. Këto janë dy urit më të mëdha të njerëzimit. Tashin në qofë se, po themi, vezën e ke industrializuar, dhe është një gjë e thjesht, po mishi nga këto nuk ka vlerën as 10% atyre naturale, ndoshta dhe derrin mund të industrializosh me stalla automatike e tjera tjera, problemi është i gjellit dhe i baktive tinta. Neve kemi mundësin që të shesim kur thot të vjetës se afrangu pulën, të shesim mishin, të shesim qumshin, të shesim djathin. Unë po jo them, kam shëqyruar një profesor të famshëm italian, Bonadoni, dhe kur e qohë në turizm dhe fjerit dhe kur në mëngjes a i provoj vezën, qumshin, mjaltin që i bunë për para dhe në drek zojt e fshatit, a i tha mua zotni, tha, unë mund të them, tha, se në qa kullote, tha, ka kullotur këto dele, tha, dhe në qfar kullote, tha, kanë kullotur këto bletë. Kurse ne, tha, e kemi humbur shije. Prandaj, prodhimet tona mund të shiten me një vlerë kaq të madhe, sa nuk bëhet. Dhe prandaj, shteti duhet të subvencionojë një, dhe e dyta, duhet të ngrej bashkësit fshatare, bashkësit, se në bjenë rëndë themi kooperativat bujësore, po në të vërtet, është një emër, të mamë, do thënë, një kooperim, bashkimisht, bashkësit bujësore. Unë i kam rekomanduar atyre në Roskovec të bëjnë, por nuk më kam dëgjuar. Kujt i ke thënë në Roskovec privatve, vetë banorve? I kam, ju thash njërë që e kam folur ati. Po, me banor duke i thënë qëfar të bëjnë, në zonën ku ke pasion drejtor. Në një salë që ishën rrath 300-400 veta, jo thash, këtu nuk ka ndërmend ngrijet as kombinat tekstili, as uzinë armatimi, as gjë. Këtu do ngrijet fabrikë vaj, fabrikë ushqimore, dhe ju bashkohoni, ku thonë, bërë një bashkësin në mënyrë moderne. Pile, edhe kësaj kryetarës që është, i dërgova lajmë. Edhe ja shkrujta, po nuk e lexoj, dhe i thosha... Se lexoj fare? Nuk e lexoj, e kam këtu. Mund të ma lexoni, vërtet? Se kjo më bëm për shtypje, aroganca dhe pandjeshmëria që kanë drejtusit lokal. Nuk po flasë për ata në qëndër, ata mund të kenë shumë qëndra lokale se bashku, po një drejtus lokal, qëfar pune ka, përverse të bëjt të eci mirë, ajo bashkësi, si e djaj që do votohet për sërin, që ose nuk shërben, kur në Hollandë të regoj zotria, ti, po në mos gjithë një problem, nuk mere votat, atër këta nuk us gjithë kanë me vota. Përdes ta kanë këta arogancë, në munges përgjigje, arogancë të jashtë zakonshme, fyse dhe poshtruse, ngrijeni zërin për njerëz që nuk ju përgjigjen, flisni për ditë për ta, bëjeni, derisa të jeshim gjithë. Unë i kërkova, konkretisht, thërrit një këshill të urtëve,
dhe i thash, cilë të thrasi. I thash të thrasi të ndjerin që pa, ka pak dit që ka vdekur, Shkëlqim Agolli. Një nga ekonomistët, model të ekonomistës posaçërisht bujqësor, nga më të mirët e Shqipërisë, që ka punuar që nga kooperativa deri në komisionin pranë shtetit, në Ministrinë e Bujqësisë e tjera, i propozova të birin e Mitrush Kutelit, agronom, që është në një organizatë ndërkombëtare që merret me përkrahjen e bujqësisë në vendet e Ballkanit. I propozova ish drejtorin e marrëdhënieve me jashtë të Ministrisë së Bujqësisë që njifet në gati 100 e kusur shtetet botës. Tani se unë ngrita zërin atje, po duhet të them edhe diçka. Ju i propozoni që këta të gjithë të mbledhen në Këshillin e Turrit të Roskovecit. Po me çfarë lekë do të mbledhë ajo gjitha njerëz? Dgjoj, Rodina, po them unë, u bë një dokumentar për Roskovec. Që më revoltoi jashtë mase. Ja dhanë një vajze ta bënte atë. Dhe në dokumentar përmendë çdo gjë dhe nuk përmendej. Mor, kush e bëri këtë rezervuar në Kurjenit? Kush e bonifikoi? Kush e nxori naftën në Marinës Patos? Marinës asë është në Roskovec. Kush e bëri luftën, mor? Nuk e bën Roskovecarët? Ajo s'fliste, as. Po, për kë fliste ajo? Ajo fliste për disa përdojnë bile për luftën, për liri, nxirë të dokumentar të luftës greke për liri. E kështë nga të ruar një qikë? Ngrinë të pazarën e Roskovecit, a thua ishtë sigurisht e bursa e New Yorkut, dhe kishën e Kurjenit, është një kishë shumë e bukë, sigurisht e Duomo e Milanos. Dhe nuk fliste asgjë, më kush e peri këte? Më kush e shliroj, kush e bërë këti qytet, nuk thoshte, nuk tha një fjalë që këtu ka qenë ferma shkollë e Republikës. Dhe të vesh në Roskovec, unë e admiroj që është bërë, të shikoj zyrët, unë i kam parë në internet, nuk kam qenë, të shikoj zyrët, do më thënë, më bjenë keqë të them, do më thënë, po zyrët e kryeministrit shqiptar nuk janë të tilla. Ka që të mire në zyrat e kryetarës bashkës së Roskovecit? Shko, më merë mundimin, po një shkut të ashtu. Shkoj, po ndërkohë përveç zyrave, ka nge një rria të? Koltukët janë, që mund të themi koltukët e perandorët, janë gjithë atje, të gjithë me kompjutera për para, me laptopë, thonti, Roskovecit e kam bërë shumë bukur, por për ekonomia, ku është ekonomia? Pse ngriti duhet për pjetë e Mërë Hoxha dhe Ramizalia? Nga ekonomia, se po tjetë nga ideologia të rrinë dhe 210 tjera. Por kërë e panë se s'kishin që atë hajnë, atëhere u dorëzuan. Të shi ku do venë këta, ja i benë këto bukurirat më rohën. Të shi ku do venë, që do hanë?